Thank you. Se o ka vjen. Po të broj, po, po ti të kuptoj. Po. Po, unë kam unë tria. E dita, e dita, e dita. S'ka kur që vjen sot. Jo, kur s'ka ardhë. Ta tot... Doli zarfi. Alba, po pse doli ti? Unë e di që s'ka kur që vjen më në Po, dal, ty hesh, ti bojnë punë edhe një gjojnë. A ka mundësi të lutem se nuk është interesant. Banor. Es. Hajde. Hajde! Hajdeni këtu. Banor tha, këtu. Hajde ta shjepi pra. Hajde. Ardit. Hajde. Banor. Për prime-in ton, për prime-in sonte, do duhet që të nisni të përgatiteni. A do ta lexosh, hajde. Hajde pra. E të flasin sa duan, kush po më hanë mu, pash zotën. Më ka për emocionet se lexova tamam. Banor, për dukjen tuaj sonte, do të kujdeset Valentina Hair dhe Makeup Studio profesionale që gjëndet në Rugov të Hasit, komuna e Gjakovës. Valentina dhe stafi i saj ju mirëpresin në dhomën e surprizave. Shkëlqeni sonte! Hajde! Tani! Hu! Dhoma e surprizave! Gjithë! A, më fal! Më falni! Duhet të laj kokën. Unë Dua... dua... Po na thonë t'i lajmë kokën vetë. Po këtë... Më fal, a mund të nervozohem unë, apo jo? Kam të drejtë të nervozohem? Po, më e goce, po më Po më fal, krevati im qa është këtu? Kjo është turp, kush e Po ka lënë. gjithmonë gjej kështu Ja gjëra. zaki kos. Hajde, ikim. Hajde, apo i? O, rrugove asit. Valentina. Ta vëtë perfekt. Përshëndetje goca. Kush jeni? A jeni Yes, mirë? qa jashtë tashi, shala, yes. Ne jemi Valentina Hair Makeup. Ky është stafi im, unë jam Valentina. Sot do të kujdesemi ne për dukjen tuaj. Perfekt, ha? Faleminderit. E për marshë? Faleminderit. Oh my God. Ca rregulloni vetë? Përshëndetje rrugove asit. O, goden, krejt. Me që jemi më të komplikuara. Unë po shkoj për pastroj ftyrën. Alba, po. Jo, jemi shtatë, më. Kush të Alba? Veç për mu për flok, Dikush edhe dikush. do të me i pastru, Alba mungon. se kanë ma shumë punë. Po, marrë, marrë. Se i kom kë gjatë gata, dojnë ma shumë punë. Po, po, prit me, prit, prit. Tani, unë më duhet patjetër ti krec. Po, Tani, atë e përdorim dot na, apo duhet shkoj t'i laj? Si doni, nëse ban kjo, mund me përdorë edhe këta. Nëse Punon kjo, se ne se kemi provuar ndonjëherë. Po, punon. Vetëm peshqir edhe shampon. Okej, po. S'është problem, jo lajmë edhe Se pastaj make-upin e... Ta shpulloj fillosh me shpurtën edhe Ka je, unë Ka të më thuni. Ishte në veç filin.